Drafti amnistis nuk kthehet në Komisionin e Ligjeve. Që të jemi të qartë. Rregulloria ka përcaktuar qartësisht rregullat se kur një projekt ligj kthehet në komision. Çka do të thotë? Fakti që ne e tërhoqëm sot nga rendi ditës do të thotë që konsensusi sipas traditës do të gjendet në këtë sallë. Përfituesa do të jenë ish zyrtarë që bëni dhe reformën zgjedhore me konsensus. Gjatë këtyre ditëve, kam dëgjuar plot avokat dhe jurist sharlatan që rinë secili me draftin e vet të amnistisë në xhep. Para ditë e rinë në borët e gjykatave për të peshkuar dhe mashtruar në klient, në drek kthehen në borët dhe selit e partive të opozitës dhe në dark rokin banaqet televizive secili për të mashtruar hallexhint, qytetarët, familjarët e atyre që presin nga ky draft amnistie. Por këto ditë ja do të dal dhe aty, por këto ditë kam dëgjuar edhe plot gënjeshtar politik, të cilët mashtrimin e opinionit publik e kanë kthyer art në vete, madje madje një pjesë prej tyre jo vetëm që e kanë vesh, por e kanë bërë edhe qenie të karakterit tyre. Duke mashtruar opinionin publik se me këtë draft amnistie ne duam të amnistojmë zyrtarët e lartë korruptuar të këtij vendi që janë dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. E kemi bërë të qartë që nuk ka amnisti për korrupsionin dhe krimin organizuar dhe drafti është në dyert e kësaj sale në dritë diell. Tani, dhe një nga ato gënjeshtar që mashtrojnë opinionin publik e kishit pak përpara këtu që tha kjo amnisti synon të liroj zyrtarët e korruptuar, pra majoranca synon të amnistoj zyrtarët e korruptuar. Por unë nuk ju vefaj, absolutisht nuk ju vefaj, sepse këto ditë ata janë bërë bashkë tani, gjosë me nëmër të bashkimit, për shpalos alternativën dhe programin, edhe më vjen keshë që Zoti Bardhi është dhe jurist, është bërë bashkë tani me Flamur Nokën, nga veri unë juk, dhe mos prisni gjëtë vërtet nga ato, sepse fjala e vërtet dhe e vërtet atë të këtë shift, ka ko që ka ikë në drejtim paditur.